Me bo xhirim profesional me telefon, shumë sa s'ko heq. Ani mo me iPhone 6, qëfar mos gjen shpreje, a mu mujna, do me thonë sot kena me bo ndryshimin prej qësoj pomje? Këtë super pomje profesionale me disa ndryshimet vogla. Për me njës që të video me bo po ta mundësi me mora iPhone 6 Plus, 7 Plus edhe 8. Po e mora 6-in veç me ju kalzu që nuk është paqare më konë kamera e fundit për shembull 13 Pro Max ose direkt në kamerë tjetër, edhe me t'i kry krejt kamera. Esenca është edhe mishtia dosene anash kamerës që me kompletu video. Pajisi që kam e përdor one janë këgjat lira, do me thonë nuk është që ja u shprozin gjepin atë shumë. Telefonat ditë sotit gjirojnë krejt 4K. Puna është që ti mo mos me gjiru Full HD, po me gjiru edhe në 4K. Pse jo? Masi telefoni mënët me bo, pse mos me ngjizu? Pse është mirë se për shembull kur të qit video YouTube ose në Instagram, aty kompresohet. Edhe sa më shumë kualitet me pas kur gjirohet, është ma mirë tani kur del në YouTube ose në Instagram. Kështu që hapi parë e bojna prej Full HD qëtë video në 4K. Tash jem 4K. Hapi dytë, për vrenit që po ka shumë eko, do më thonë zoni është katastrofë. Një video nëse e ka zonin e keq, sa dush më konë mirë e ngjizu me ndriqim krejt në rregull, audienca prap ka mu largu për qësoj video edhe nuk ka me këqyrë. A nëse një video audion e ka shumë të mirë, po kualiteti nashta është shumë kualiteti dëpt ose 360p, prap ka me këqyrë. Kështu që përparësi ka gjithmonë audio. Kështu që sigurohet që në video tona me pas edhe audio të mirë. Unë e tash pelidhe që të mikrofon me telefon, që kushton veç 22 euro, edhe e shani dallimin që e pa. Tash jemi audio të mikrofonit edhe besoj që po njihet shumë më mirë. Shkojna me hapin e tretë. Bëne gjithmonë lock autofokusin edhe brightnessin ose ndriqimin. Çka është lock mas pari? Lock është me ngri ose me i thon kamerës që ta i kim fokus edhe që ka që kime pas ndryqimin, mos e ndrysha. Pse na duhet me bo këta? Na duhet se nëse e lojna videon pa e bo lock as fokusin as brightnessin, del video shumë amaterski. Që do me thonë nëse te kështë lëviz kamerën onash të poshtë përpjet, kish ndryshu tankohen fokusi, nuk ish di që ka me kop fokus, edhe dyta ndryqimit kish luj, tu kish bo her tërë her drit. Tash do me thonë nuk e kam as fokusin as ndryqimin lock, edhe pe këshyrëm qysh mënët me ndryshu, tash nëse afro me qëto, i këshyrëm. Nëse dalë me përshembull qëto krejt, e shumë që po ndryshon, ose nëse afro me qëto, përvreni brightnessi qysh po lëviz edhe fokusit një të nko. Do me thonë qysh me i bo lock edhe brightnessin edhe fokusin, për shembull e të ngjizu vetin edhe e man gishtin të ftyra, e man trost, derisa ta qet aty me ngjyrë të verdhë që janë lock të dyja. Edhe më nësh me vazhdu të në ngjizimin. Hapi tjetër është ndriqimi, që është gati se sa një kryesor me një video. Se na përkret jam të thonë audio kryesore, kjo kryesore, amo krejt bashkë që shto bohen. Nuk është mirë me bu video me dritë tavani. Se është ndriqimi shumë i keq edhe na qëtë prej tamam për mi krye kështo e kena, edhe na qëtë do hije pa lidhje në ftyrë që nuk është mirë me i pas. Çka bëni jo, do një me ngjizu me drita tjera. Do me thonë një dritë shtesë qëto, ose krejt në dhoma kena dritare. Tamam puna mos me pas dritare. Më nësh me shku me ngjizu afër dritarës. Do me thonë nuk i drita artificial, më nësh me shku me dritë normale dillit, edhe ofër dritarës dolin shumë mirë, që do me thonë nëse ban TikTok-a ka njëherë, është mirë me afru gjithmonë ofër dritarës, se video dolin shumë ma kualitet. Po të dritarët tani është probleme që ki pun me dritë dillit, edhe dillin së ne kontrolën, do me thonë, nashta mënut me hi një mjegëll për para, ta ban tërë, tani ta ban dritë, me rëndësi ki ndryqim, amo mënut më konë ndryqimi i ndryshushëm. E për me ik qasojnë ana, mujna me i qitë drita shtesë. One që i kam dy drita, njënës i thujnë Key Light, që është drita kryesore, edhe njënës i thujnë Fill Light. Paqare, këtë dytën nuk është me pas, po kjo është veç nëse dënë me bo videon pak ma heshëm. Qysh me ngjizu me Key Light, do më thonë më nësh me lon me një stand, ose më nësh me lon dikon tjetër, veç me e kap dikon me një drua një diqka, edhe me këthy në kant 45 shkoll për me u po qështo. One që të Key Light që kam ka kushtu 65 euro, po mëni me bo edhe me dritë tjetër, që më heret kom gjiru me një reflektor, që ka kushtu veç 15 euro, edhe kom gjiru kohë gjatë me tha. Edhe më nësh me shku me ble një reflektor me 10-15 euro, që ka në bau market në Viv ose në shqitore tjetër, edhe mos me uvarë mo prej dillit, po prej dritës kryesore. Unë e tash pendizi që dritë, edhe pe vrejna dallimin. Tash u bo fort një ndryshim i madh. Pe vrejni që ka kjona ndryshimi është shumë i mirë, po ka kjona e kena pak tërë. Edhe pse mujna me lon qështo, nuk do me thonë që është gabim, po mujna me shtu veç pak ndryqim, kësoj pjesës kënej, që me u po pak ma mirë kjo ona kënej. Tash do me thonë e kena ndez edhe Fill Light. Për këtë dritën Fill Light, më nësh me përdor në i farë drite 20-30 euro, ose pak më konë si offer, më nësh me përdor edhe një bis telefonit tjetër, po ma mirë shko me ble një dritë normal që është për qëtë punë, se ka edhe baterin ta që
e man ko gjagjat. Edhe këta mi thonë drejten e kom nu me një tavolin edhe me një tripod vogël, veç mi kallzu që nuk ka nevoj stenda tankon me ble, veç për një dritë vogël. Unë personalisht ma shumë e përdori veç Key Light edhe që ata e bajsi kryesore. Edhe goti kena arrit në fund videos, pjesa fundit është me preferenca, mund është me bo color grade ose mund është me lanë qështo qysh është. Me telefona nuk është problem se këta ashtu kështu i kanë ngjyrat e pjekta në kamerë direkt, edhe color grade nuk është që mujna me ndryshu shumë sene, se nuk ingjizojnë lag se kur kamerat profesionale. A mune po provoj me bo color grade edhe pe baj ndryshimin preqësoj në qëta. Edhe ngjyrat normal janë preferencat se cili person, nëse mu më pëlqenjë qëtë ngjyra, s'do me thonë që ty kanë me të pëlqy ose dike tjetër. A bëna shpejt një përmbledhje shkurt se që kena thonë? Maspori, prej Full HD me qitë në 4K. E dyta, me bo lock fokusin edhe brightnessin ose ndriqimin. E treta me lidh një mikrofon external me kamerë. E katërta me qit një key light. E pesta një fill light. Edhe e gjashta një color grade nëse dan. Do me thonë, me 6 hopa pe kryena një video këgja profesionale. Nëse të ka pëlqy që ky ndryshim prej fillimi deri në fund, jepja një like videos edhe bënu subscribe channelit se ko me post shumë video që të interesonta me telefona, me kamera, me Premiere, me After Effects, me tanat minat. Po ma follow në Instagram edhe na shijojmë në video në ardhshme. Peace out.